të zhvendosim në tjera informacione saj përket luftës mes Rusis dhe Ukrajinës për të diskutuar mbi një deklarat të bërë për gjatë vitit të shkuar pikërisht nga presidenti i Ukrajinës Volodimir Zelenski i cili deklaroj se kjeve pëpunon për mobilizimin e 500 një ushtarve në frontin e betejes. Me sa duket Ukrajina kam betur pa ushtar pasi Oleksandr Sliski i cili është edhe komandanti i përgjithë shumë i forcëve Ukrajinëse, ka të kërruar se nëmëri njërzve që duhet mobilizohen në shtullur në djeshëm, nga shifra 500.000 që u dha pikërisht në fillim të deklaratës së bërë nga Volodimir Zelenski. Të fakt, duhet kuptojnë në ditë shka, pëse le themi, këj numër karën, si pësë saj që ka deklaruar Kjevi, Ukrajina pritë që të përbalat një ofensiv nga Rusia në pranverë të këti viti, dërsa në përvjetorin e dytë të luftës presidenti vendit, Volodimir Zelenski dekleruar se Ukrajina ka humbur vetëm 31.000 ushtarë, shifrat të cilat vinë nga inteligenca amerikane të rëgojnë se Kjevi ka humbur në frontin e betejes me 70 dheri në 120.000 ushtarë, si të dhënave që u dhanë në muaj në të vitit të shkuar, me sa duke të animon nuk ka forcët tjera cilat mund të mobilizohen në frontin Ukrajines, por një tjera strategi e cila mund të përdorët një kedi është edhe ajo e mbrojtjes për ofensivën e pranverës që do të klujet pikërisht nga Rusia.